Hi loves, përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Dario dhe sot do të bëj një video që shumë nga vajzat ma kanë kërkuar shumë shpesh, se si të bëjmë konturin e fytyrës, si ta konturojmë fytyrën në mënyrën më të thjeshtë të mundshme dhe sa më profesionale. Kështu pa më burko, fillojmë. Atëherë, gjëja e parë që duhet të keni parasysh dhe duhet të dini është që konturimi i fytyrës nuk bëhet njësoj tek të gjithë njerëzit, sepse çdo njeri e ka fytyrën ndryshe. Edhe konturimi i hundës dhe konturimi i të gjithë fytyrës bëhet sipas simetrisë që ka vetë fytyra njeriut dhe sipas formave. Këtë gjë nuk duhet ta harroni kurrë. Kështu që unë sot do bëj konturimin që unë bëj gjithmonë sipas fizionomisë që unë kam. Unë sot do filloj komplet nga hapi i parë, primary, fondatina dhe te konturimi i fytyrës. Siç e dini të gjithë që hapi i parë është hidratimi i fytyrës në maksimum, dhe unë sot jam shumë happy sepse do prezantoj kremin tim të preferuar, më thonë që mezi e kam pritur ta marr, është kremi nga Tatcha. Besoj se duhet ta njihni sepse është një brand shumë i njohur ndërkombëtar. Është një nga kremrat që është shumë i famshëm. Gjithë VIP-at e Hollywoodit e përdorin. Unë kam këtë që është hidratant, anti-age, është ky që është purple, është lila, ka edhe water cream, domethënë është edhe Tatcha water cream, ka shumë lloje, por ky është më i njohuri dhe më i famshëm. Ja, se si është edhe paketimi. Kjo është kutia e kremit nga Tatcha. Dhe këtu ka një spatull. Kjo spatull a hiqet. Dhe mund të vendosësh kremin në fytyrë me spatull. Por unë nuk e preferoj spatullin, pasi është më mirë gishtat. Por spatula është më mirë për t'ja vendosur klientit, sepse është më e pastër. Dhe të kapaku, do marrë këtë që ka ngelur, do marrë shumë pak. Kaq pak, si që shikoni. Shumë pak, sepse ky t'jep një lloj shkëlqimi fytyrës dhe nuk duhet të vendosë shumë sepse është kremi trash. Dhe do t'a vendos. Dhe do t'a përhap. Ka një aromë fantastike, shumë të lehtë dhe është shumë hidratuese, sidomos tani për dimrin. Dhe është hera ime e parë që do e përdor në një make-up tutorial dhe do jap edhe mendimin tim në fund se si duket. Hapi tjetër është fondatina dhe unë do përdor këtë nga Fenty Beauty. Është kremi pudër i Fentit më i riu, dhe më thënë i fundit fare. Është ky që është hidratues. E kam përdor disa herë, më pëlqen. Nështë ta kremi pudër i Fentit i pari nuk më pëlqen fare, kurse ky është më hidratues, është më i mirë. Dhe do ta vendos tek dora, siç e bëj gjithmonë. Nuk do vendos dhe shumë, mjafton. Dhe do marr një furçe për të përhapur fondatinën nga Selen. Furçat e mia të preferuara tashmë. Dhe unë gjithmonë e vendos tek pjesa e faqeve. Dhe tek pjesa e ballit, pra atë shumën. Pastaj këtej vendos më pak. Dhe gjë që duhet të keni parasysh, se ndoshta nuk e dini ose e keni harruar, kur vendosni kremin pudër me furçe, kur e përhapni, nuk duhet ta bëni kështu, por ose ta ngjeshni ose në mënyrë rrumullake. Por unë më pëlqen më shumë, mua domethënë më pëlqen më shumë kur e ngjesh, si vepron me sfungjerin, pra kështu. Mbasi e kam përhapur të gjithë kremin pudër me furçe, unë gjithmonë marr spongjin, gjithmonë. Një sponj të lagur, sepse sponjit duhet lagur gjithmonë për para përdorimit. E shtrydh, ja hesh ujin. Dhe në të gjithë fytyrën i bie, pra e ngjesh përsëri me krem pudër. Për të
parë nëse ka ndonjë vend që nuk e ka hapur mirë fuqia. Hapi tjetër është korektori, dhe unë do përdor këtë korektorin nga Fenty Beauty dhe do vendos shumë pak tek sytë, sepse nuk dua ta zbardh shumë. Nëse do bëni një make-up me shumë ngjyra që kanë pigment, shembull rozë, apo nëse do bëni një make-up që sytë do i punoni shumë, pra do bëni diçka ekstreme ose të rëndë, duhet të vendosni korektor të bardhë gjithmonë. Kurse unë tani po vendos shumë pak. Dhe tek pjesa e ballit gjithmonë, tek pjesa e hundës dhe poshtë syve, por sa më pak, gjithmonë duhet të vendosni sa më pak korektor, jo shumë. Dhe unë e vendos në këtë mënyrë dhe pra për të bërë atë lifting, teknikën lifting. Ndërsa tani do marr konturin tim të preferuar kremoz, sepse kështu filloj, është nga Fenty Beauty në ngjyrën mocha. Ky është konturi im i preferuar sepse shkrihet aq kollaj, sfumohet aq kollaj saqë nuk ka korrektor, mfal, kontur më të mirë se ky. Dhe unë veproj në këtë mënyrë, pra, si fillim, vendos konturin kremoz dhe duhet keni parasysh edhe diçka që duhet t'ia shpjegoj 100 herë. Kur keni të bëni me gjëra të lëngshme si kremi pudër, korektori apo gjërat kremoze, kontur kremoz apo highlighter kremoz apo blush kremoz, duhet t'i vendosni përpara këto gjërat e lëngshme kremoza dhe më pas të vendosni setting powder, atë plurin e bardhë. Nëse vendosni setting powder tani dhe gjërat kremoze si për setting powder, bëhet një gjë lëmsh, bëhen shumë keki, shumë të thata dhe nuk sfumohen gjërat e lëngshme. Që këtë nuk duhet ta harroni kur. Dhe tani, unë shof ku kam kockën e mozës, e di sepse e kam mësuar, e kam diku këtu, ndërsa juve prekeni me gisht ku keni kockën dhe duhet të vi në këtë mënyrë. Dhe këtu, tek pjesa e veshit, sipër, të vi sa më lartë, deri këtu, domethënë. Po kështu edhe nga ana tjetër. Nërsa tek hunda, thash edhe njëherë, do konturoni si pas formës tuaj. Dhe gjithmonë në fund të hundës, unë e konturoj pak më shumë për t'i dhënë atë efektin që hunda këtu sipër të jetë sa më e ngritur. Dhe tek pjesa e ballit, në këtë mënyrë. Tani do të marr një furçe, sepse un konturin kremoz e përhap një herë me furçe dhe më pas marr sfungjerin siç veprova me kremin pudër dhe i bie sipër me sfungjer për ta bërë që konturi të duket akoma më natyral dhe për të sfumuar më mirë. Kështu që me një furçe. Kjo furçe është Castile për konturin, vjen e sheshtë dhe veproj për ta ngritur lart, pra e sfumoj për lart. Shikoj drithien ku më bie e mozave dhe sa më lehtë. Duke e sfumuar gjithmonë në mënyrë të rrëmbullakët. Edhe pse furça nuk është e rrëmbullakët. Mos keni merak ose frik nëse duket kështu, sepse si që ju thash, në fund fare do marr sfungjerin dhe do ta sfumoj akoma më mirë, më perfekt. Tani unë thjesht bëj format. Po kështu edhe pjesa lartë.
thjesht po ju shpjegoj juve pak me pak. Dhe tek unda, kjo furçë është perfekte për konturin. Tek unda, ta bëj në këtë mënyrë, duke sfumuar, jo duke ngjeshur. Dhe kur vjen hunda sipër për tek vetulla, këtu, domethënë, duhet shumë pak kontur, por shumë lehtë për ta ardhur për të bërë atë konturimin e syve dhe të hundës bashkë për ta bashkuar, por jo shumë rënd. Pra, këtu duhet të vi sa më lehtë. Tani marr spongjin, siç ju thash, dhe komplet konturit do i bie me sponj. Për ta sfumuar më mirë, në mënyrë që mos të ketë, mos të duket falso, por të ngjeshet konturi bashkë me kremin puder, dhe të duket më natural. Ndërsa tani, me spongjin, me pjesën që nuk e kemi prekur shumë me kontur, pa të jetë sa më i pastër spongji, do ngjeshim korektorin. Unë korektorin siç e pat e lë pak më shumë, pasi bëhet më mbulues. Nëse e lën korektorin 3 minuta ose 4 minuta ose 5 minuta, ngjeshet më mirë dhe bëhet më mbulues. Çdo gjë do sfumimin e dur dhe kohën e dur. Këtë duhet ta keni shumë parasysh. Edhe syt kur bën sfumimin me eyeshadow, kur vendos shembull ngjyrat e errta apo ngjyrat e hapura, çdo gjë do sfumimin në perfeksion, pra blending. Edhe konturimi do sfumim në perfeksion. Nuk mund të bësh sfumimin shembull për 2 minuta, s'ka shans, sepse çdo gjë do kohën e vet. Sa më shumë sfumim, sa më shumë blending, aq më perfekt duket make-upi. Ky është setting powder nga Fenty Beauty në ngjyrën butter dhe direkt do marrim një furçe, do marrim pak setting powder, sepse unë nuk bëj bake, nuk bëj teknikën baking për ta pjekur shkurtfare në shqip fytyrën, sepse ma than shumë, kështu që unë thjesht vendos çdo gjë në vendin e vet. Kështu. Zona poshtë syve, sipër qepallave, pjesa e ballit dhe furçën që kemi marr setting powder e shkundim pak dhe në të gjithë fytyrën vendosim setting, por jo ka shumë pak siç ju thash, për ta vendosur të gjithë bazën në vend. Mos të na lëvizi. Tani marrim një furçë tjetër të pastër dhe këtë plurin e bardhë setting e heqim, e shkundim, domethënë e pastrojmë. Tani, ky është konturimi me kontur kremoz, siç e pat vetë, është çdo gjë është në vendin e dur, baza është e përfunduar, pra me kontur kremoz. Dhe sipas dëshirës, ose bëjni konturin me kontur kremoz vetëm kaq që të duket natyral dhe mbaroni punë, pastaj filloni me syt etj., ose nëse doni më shumë kontur për të bërë një konturim profesional që në kamerë duket më mirë dhe më perfekt, sepse nëse bën këtë lloj konturi kaq natural, në kamerë nuk duket fare pothuajse. Sipas dëshirës tuaj, nëse doni, lijeni me kaq konturimin vetëm me kontur kremoz dhe që të dukeni natyrale, vendosni edhe pak blush. Nëse doni më shumë konturim pastaj, merrni konturin pluhur tuaj të preferuar dhe vazhdoni bëni kontur siç do bëj unë tani, pra deri kaq është konturimi kremoz natural. Tani do vazhdoj me konturin pluhur për ta theksuar më shumë, për ta bërë më profesionale, për klipe apo dhe për të dalë edhe kafe, sipas dëshirës tuaj. Tani unë këto kohë kam marrë tek Cristela Cosmetic, kam marrë këtë fondatinën pluhur, powder foundation, është fondatin pluhur. Urdhoni t'ja u tregoj.
është në këtë mënyrë, fondantin pluhur, jo kremoze, por e ka marrë në ngjyrën Rich Deep 215, është e errët dhe unë e përdor si kontur sepse është perfekt, ka shumë pigment, por duhet keni kujdes, pra nëse përdorni këtë lloj teknike, nëse përdorni pasaj çfarëdo lloj produkti për kontur, keni edhe produkte të lira, keni edhe produkte të shtrenjta, thjesht unë po ju shpjegoj teknikën. Unë përdor këtë lloj, juve sipas dëshirës tuaj kë keni ju qef për kontur, merrni dhe vendoseni si unë. Me një furçe të tillë, të sheshtë dhe pak të madhe, të ngjeshur, domethënë që ka shumë qime. Por vinë në këtë mënyrë, si shikoni, nga Stelen Cosmetic, gjithmonë, furçet e mia të preferuara, dhe marë shumë pak, duke e shkundur furçën, për t'ja hequr pigmentin, dhe tani fillojmë, shikoni se sa e errët që është, ka shumë pigment, duhet të keni kujdes nëse përdorni këtë produkt të këtë vendis, që është fondantin pluhur. Pastaj, dhe këtu e theksoj më shumë tek zona e favoriteve, tek zona e veshit, dhe gjithmonë në formë rrumullake sfumimin. Pra jo drejt, por gjithmonë në formë rrumullake, sepse nëse e bëni drejt konturin vetëm kështu, ngel shenjë. Ndërsa tani do marrim një furçe të pastër. Është e pastër vërtet, vetëm se unë e mbaj për sfumimin këtë dhe këtë konturin që e kemi vendosur me atë në fillim me furçen e parë, do ta sfumojmë me një furçe të pastër gjithmonë, për ta bërë pra mos të ngelet shenjë dhe për ta bërë më natyral. Në formë rrumbullake gjithmonë, dhe kur bëni sfumimin e syve dhe sfumimin e konturit, çdo gjë në formë rrumbullake. Tani do bëjmë konturimin e hundës dhe është pjesa ime e preferuar. Hunda është, nuk e di, është dashuri për mua. Konturi i hundës duhet patjetër ta bësh sa më të bukur, që të duket hunda sikur është bër operacion, kupton? Dhe unë përdor një furçë të tillë, të sheshtë. Do marr përsëri konturin që përdora që parë, pluhur. Vetëm se tek konturi i hundës duhet të keni pak kujdes. Unë e bëj në këtë mënyrë, siç kam formën e hundës. Edhe ju veproni sipas formës. Dhe siç u thash, kur vjen sipër betullës, duhet ta bëni sa më të lehtë, duke e sfumuar. Sa më lehtë, sa më pak ngjyrë, sepse nuk duhet të duket e errët këtu sipër vetullës, që të bashkohet bashkë me hundën, siç është forma e hundës. Dhe pjesa poshtë hundës, pra fundi, siç i thash, duhet ta arsoni, por gjithmonë duke e sfumuar. Dhe do marr një furçë të pastër, gjithmonë kur bëni sfumimin duhet me furçë të pastër. Dhe do ta sfumoj. Tani do marrim setting powder për të rregulluar nëse kemi bërë gabime dhe për të bërë akoma më të vogël hundën. Me kujdes, duke e ngjeshur setting powder. Do ta lëm kështu hundën me setting për një 3 minuta, 4 minuta dhe më pas do e fshi, do ja u tregoj më pas. Tani do marrim furçën dhe do ta fshim.
Tani do marr blushin, dhe blushin i preferuar është nga Pixie, nëse se keni kuptuar. Dhe është ky blush i këtu. Është dashuri, është perfekt. Është shumë i pigmentuar, por unë vendos pak ose shumë, varet sipas dëshirës. Por duhet sfumuar normal. Dhe tek pjesa ku qeshim, këtu domethën, këtu ta vendosim. Edhe unë e vendos edhe pak të lartë. Ka disa njerëz që kur bëjnë konturin e fytyrës vazhdojnë akoma me atë teknikën që nuk e di se ku e kanë mësuar, është gabim, kështu. Dhe bëjnë konturin ose është gabim, sepse çfarë ndodh? Kur e bën konturin kështu ti, mos ta lëviz, nuk rri më, ose duhet ta bësh siç e ke ti pjesën e koskës dhe drejtjes. Është kaq e thjeshtë për ta kuptuar. Tani të vendosim highlighter që ta finalizojmë komplet make-upin. Edhe highlighterin duhet ta sfumojmë, jo si viz. Edhe tek zona e hundës. Dhe ky është përfundimi i të gjithë konturimit të fytyrës, konturim, blush, highlighter, gjithçka pra. Ndërsa vetullat i bëra jashtë kamerës, por nëse më pyesni se si i kam bërë, te kanali im keni një video për vetullat, do ja u lë diku këtu, dhe ta shikoni atë video se si unë i bëj vetullat. Kjo pra ishte edhe video për sot, se si ta konturojmë fytyrën, pastaj ju sipas dëshirës mund të veproni me kontur kremoz vetëm siç ja u shpjegova, ose kontur profesional, pra kremoz, blur, gjithçka. E vetmja gjë që nuk duhet të haroni dhe ta keni parasysh gjithmonë është që juve konturimin, siç ja u shpjegova 1000 herë, duhet ta bëni sipas formave të fytyrës që keni. Unë e bëj në këtë mënyrë dhe juve thjesht ndiqni kockën e mollzave apo kockën e hundës dhe dritjen, kaq. Shpresoj që kjo video t'ju ketë pëlqyer, mos harroni që të bëni subscribe në kanalin tim këtu poshtë. Like dhe bashkë ndëshimi me videot e tjera të radhës, plot surpriza dhe story time. Ju puth fort dhe ju dua shumë. Mua, mua, mua.